Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte në emisionin Integrimi kemi një politolog dhe ekspert i integrimeve të diasporës europiane. Për promovimin e bashkëpunimit ndërkombëtar, demokracisë së forcimit të Kosovës, Shqipërisë e trojeve të tjera shqiptare, deri sot ka vizituar 88 vende të botës. Ndërtimi i urave të bashkëpunimit në mes të diasporës dhe trojeve shqiptare ka qenë dhe është caketi. Ka qenë antar i klubit diplomatik të Parlamentit Suedez. Monitorues i zgjedhjeve në Evropë, Afrikë, Azi. Ai merr pjesë në dy rjetet të diasporës shqiptare. I flet 6 gjuhë si dhe komunikon në gjuhën e shenjave. Është themelues i Unionit të Studentëve Shqiptarë në Suedi. Ka mbajtur ligjërata në shumë vende të botës, gjithashtu edhe në vendet e Ilirisë. Angazhimin e tij e bën me sinqeritet dhe profesionalizëm. Dhe kuptohet se mirëpret çdo bashkëpunim e përkraje nga çdo shqiptar që ka forcimin e trojeve tona si prioritet numër 1. Pra, shikues të nderuar, me ne sonte është Avni Dervishi. Mirë se erdhe, Avni. Mirë se u gjetë, faleminderit për ftesën. Avni, na thuaj për shikuesit tanë se nga vini dhe ku jetoni? Unë jam Avni Dervishi, jetoj në Suedi, që nga shkurti 92-s, për ndryshe kam lindur në Kosovë. Kosova në atë kohë kuptohet kur kam lindur ka qenë pjesë e ish Federatës Komuniste Jugoslave. Ju keni studiuar në 4 universitete. Cilat janë ato, lutem, në thuaj për shikuesit? Mës pari kam filluar në një qytet që quhet Sundsvall. Pas 2 viteve aty kam shkuar në Hagë, kam studiuar në një universitet në Hagë në Holandë. Më vonë kam vazhdu studimet në Republikën e Irlandës, në një qytet që quhet Limerick, në anglisht i pije Limerick University, Universiteti i Limerick, ku kam studiuar dhe punuar njëtën kohë me 10 ambasador, 10 shtetër që ishin kandidatë në atë kohë për aderim apo të bashkohen në Unionës Evropiane apo Bashkësisë Evropiane. Më pastaj kam shkuar në Lund, në jug të Suedis, ku edhe kam diplomuar dhe më pastaj edhe kam magjistruar. Ju keni bërë fushata për vende e tjera. Na shpjegoni pak më shumë. Ku saktësisht në çfarë shteti keni bërë fushata dhe për çfarë? Kur thua fushata, do thot lobime, fjalë tjetër për fushata. Fakt, unë kam punuar për para 6 vite në Parlamentin Suedis, derisa kam jap të rejtë që vetë, në një vëllënetare. Njëjtë në kohë, Parlamentin Suedis e ka pas dhe ka akoma besaj, klubin diplomatik, do thot që edhe kam udhëtuar, po edhe kam takuar ministra punëtjash me president, ambasador ndryshme, nga shtetet ndryshme, edhe brenda Suedis, po dhe mene tjera. Më pastaj kur kam jap drejtë nga jeta sigurt, në fakt dhe puna përhershme që kam pas punë në Suedis, kam shkuar në Kosovë, në vendi ku kam lind, dhe kam punuar një kohë në qeveri, po ashtu me diplomaci, si dhe me rritjen e interesimit për investimet tuaja në tokat shqiptare në përgjithësi, jo vetëm Kosovë, këtë fakt ka pasur edhe për Shqipëri e në pjesën shqiptarët Macedonisë, edhe në luginë për Shqeves, kuptohet. Për arsye se shqiptarët, në fakt, edhe pse jemi të ndarë në mënyrë administrative në shumë vende, na lidh gjithë shka. Kështu që pse mos ndërlidhen edhe investimet të huaja, për shembull, drevat shqiptare aty ku ka mundësi. Ju dhe keni udhëheqë fushata zgjedhore në vendet e ndryshme. Na i specifikoni disa shtete dhe a ka arrit me fituar zgjedhjet partia të cilin e keni këshillu? Më varet në fakt cilin shtet pyet, për arsye se unë kam bërë fushatë edhe në Bosnjë, kam bërë fushatë edhe në Nepal, kam bërë fushatë edhe në Suedi, pashtu si politikan suedez, në fakt kam qenë edhe në Serbi edhe Kroaci, gjatë fushatave edhe në Macedoni, po unë kam bërë fushatë edhe në Holandë dhe në Britani të Madhe, konkretisht Londër, edhe një shtet që quhet Eastbourne. Kështu që në fakt është vështirë të matën kështu rezultatet. Kam bërë fushatë edhe në Kosovë, harrova të them. Në fakt, suksesi kur bën fushata politike në këtë aspekt, para zgjedhore, nuk varet vetëm nga rezultatet që e merr ti, po nga rezultatet edhe atyre që i përkrah. Apo parti, lëvizje, organizat, apo edhe kandidat, se ka edhe kandidat pa marrën. Unë besoj se... Kështë atë mendova, Avni, do më thëmë sepse sa do që ju jemi kontributin tuaj normal varet edhe nga partia e cila është duke lobu për pushtet. Po
unë do më të në pytja ime ishte se sa kanë arrit partit të cilat ti i ke ndimu me e marë pushtetin? Ose me u futë në parlament pakten? Në Holland, për shembull, partia me cilën kam bëhu në fushat, ajo më pastaj hyri në koalicionin qeveritar. Në Britaninë e Madhe, u doli partia tretë për nga masësia. Në qytetin ku isha unë fitoj kandidati, ai nuk ishte sigurisht rasti vetëm që isha unë aty, se kemi pasur edhe politikan nga vende tjera, po suksesi më i madhë më besoj prapë se prapë për përsëris që është përvoja, eksperienca, për arsye se vendet demokratike që kanë zgjedhje kanë edhe fushata pala elektorale, do thotë njeriu mund të mësoj nga përvojat e tjerëve, po edhe sukseset po edhe mangësitë. Kështu që unë besoj që vetëm pjesëmarrja, monitorimi, pjesëmarrja në fushata, gjë që kanë bërë, ka qenë sukses në vetë për arsye se përvoja është përvojë, nuk psohet diçka nga librat. Unë kam studiuar si cekët më herën në katër universitete, kuptohet kam lexuar edhe libra, ka edhe shumë tjerë që kanë lexuar shumë më shumë se unë libra, po ka edhe asaj që kanë lexuar pak. Po përvoja, eksperienca që mësohet në teren, nuk mësohet kur në libra. Kështu që më besoj që është sukses në vetë eksperiencat që kam pa, mënyrat se si bëhet fushat në shumë shtetet ndryshme të botës. Për shembull, ka qenë Britaninë e Madhe kur ishte referendumi për Brexit 10 ditë para se të votonin shtetasit e Britanisë e Madhe për Brexit, ta lëshojnë apo jo Bashkimin Evropian apo Unionin Evropian, unë isha aty. Dhe shkova te ana që ishin pozitive që të mbeten në Unionin Evropian, isha edhe në anën tjetër ata që kundërshtonin qëndrimin e Britanisë e Madhe në familjen evropiane. Kështu që unë besoj që suksesi më i madh është që kam mësuar shumë. Ka sigurisht njerëz që kanë mësuar më shumë se unë, por jam munduar ku kam shkuar ta kem mendjen e hapur dhe të mësoj diçka të re, se sigurisht ai është në një mënyrë sukses në vetë. Lumt. Ju keni qenë edhe këshilltar në parlamentin e Suedisë. Në cilët vite bëhet fjala vini dhe na thuaj cili ka qenë roli juaj saktësisht? Mas pari kam qenë për shembull këshilltar politik parlamentit Suedis për Partinë Liberale në atë kohë, për njëjtën kohë 6 vite, për njëjtën kohë më pastaj u zgjella në parlamentin regional, regionit ku jetoja. Kështu që kam udhëtuar në fakt 260 km çdo ditë për 6 vite me tren, dy drejtime. Arsyeja shumë e thjeshtë se nuk doja t'ia ftoja shpinën votuesve të mi. Pa dallim sa kanë qenë ata, kështu që njëjtën kohë kam qenë zgjedhur deputet parlamentit regional dhe kam punuar në parlamentin qendror të shtetit të Suedis, ku kam pasur punën me orar plot. Ishte Partia Liberale, do thotë, në atë kohë ka qenë partia më pro-shqiptare që ka ekzistuar në shtetin skandinav të Suedis, edhe partia e parë që mori qëndrimin haptas për njojen e pavarësisë së Kosovës, akoma pa shpallë parlamenti i Kosovës apo kuvendi i Kosovës. E di shumë sakt, sepse në vitin 2002, për shembull, kur është mbajtë kongresi i partive liberale evropiane në Bratislavë, edhe pse unë nuk kam qenë personalisht aty, e kam shkuar të rezolutën për mes liberalve të Britanisë Madhe, dhe dhe që të ka më herë që ju kam dimu më përshatë Britanisë Madhe, edhe për mes liberalëve të Britanisë Madhe është prezentu rezoluta ime, edhe në fakt është miratu, do thotë, në 2002 në akoma pa shpallë pavarësin, Kuvendi Kosovës, Partia Liberale Suedisë vetën ka marrë qëndrimin për. Një nga arsyet pse u angazhova te ta ishte ajo, për dyta është se i trajton të njerëzit si individ, do thotë jo si grup, se gjithë jemi njerëz të ndryshëm, pa dallim nga kemi priardhjen, gjinie, gjithë shka tjetër. Arni, ju dhe ligjëroni dhe prezentoni në Suedi, e shumë vend të tjera. Tjera, kam qenë për shembull në Londër, kam bajt ligjërat për grupe diasporës ndryshme, kam bajt ligjërat për fuqizimin gjinor, fuqizimin e rinis, Bosnjë Hercegovinë, kam qenë në Varshavë, kam bajt ligjërat dhe kam propozu se si 56 shtete antare të OSBE-s, Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, çfarë mund bëjnë që të rritin numrin e grave liderin politik në 56 shtetet antare. Atëherë isha si ekspert suedez. Po ashtu tash për shembull me datë 24 do shkoj në Berlin. Jam i ftuar ku do të takohen prefaqësues për herë të parë, duhet të them, nga dy prefaqësues
apo personalitete nga diasporat e vendeve ballkanike. Ashtu jo shumë e thjesht, pasi unë kam qeni involvun në të ndihmoj Estonis, Polonis, Hungaris, Qekis, Fumbi dhe Kroatis, pasi e gjithë unë Kroatis, si kurse që unë Shqipe, me integrimet evropiane, liberazim, viza dhe gjithë tjerat, unë e kam pa për shumë se Kroatia dhe Estonia ka shumëzuar potencialin profesional të diasporës tyre që t'i bashkohen Unionit të Evropian më shpejt dhe më sigurt. Edhe pse di për shembull që vendet me shumicë shqiptare, Shqipëria, Kosova, pas edhe Macedonia nuk e shfrytëzojnë kapacitet, por si duket Gjermania, shteti gjerman, që është gjeneratori i kontinentit të Evropës, është interesuar të ndëgjojë mendimet e mia, propozimet e mia se si mund të angazhohet potenciali profesional diasporës për integrimin evropian, sikur sille për paqe, stabilitet e zhvillim demokratik, ekonomik, social dhe kulturor i vendeve ballkanike. Gjithë dinë që vendet e Ballkanit kanë ndodhur shumë konflikte dhe luftra, kështu që thënë drejtën, më ka ardhur shumë mirë kur më ka kontaktuar Berlini dhe jam i gatshëm të shkoj atje. Avni, qeveria Finlandës ju angazhoi kur u bë strategjia e parë për diasporën shqiptare. Njëri nga tre autorët dhe i vetmi që jeton në Mërgat ishit ju. Na thoni pak më shumë rreth kësaj. Kur shkova të punoj në Kosovë që dhash doreqin nga parlamenti suedis që punoja me diplomaci rritje në umit njohet pavarësisë Kosovës dhe promovim në investimet të huja, në fakt kur e pash që kishte shumë gjëra që nuk më pëlqenin, për shembull korrupsioni, kur kishte tentativa të rregullta brenda disa ish kolegëve të mi që ku korruptonin brenda qeverisë Kosovës, unë dhash doreqje. Dhe kur dhash doreqje, më kontaktoj programi Kombe Bashkora për zhvillim, United Nations Development Program, UNDP, i anglisht shkurt, edhe ata më thanë, qeveria finlandese ka dhënë 2.3 milion euro për krijimin e strategjisë parë për diasporën shqiptare. Në fakt, ata thanë vetëm diasporë, po ne shqiptarën diasporën nuk dalomi nga qka jemi, përderi sa i themi edhe bukës bukë dhe ujë tuj, kuptohet dhe në gjuhë të vendit ku jemi, për dhe në gjuhë Shqipe. Edhe u angazhova, e bëm një strategji për diasporën, ishim tre persona që e bëm strategjin, dy nga të atjeret nuk ishin jetuar asë dhe një gjysëm dite jashtë Kosovës, apo Balkanet, ndërsa unë isha i vetëm që kisha jetuar jashtë. Arsyeja shumë e thjesht ka qenë se ne diaspora mund të funksionojmë dhe funksionojmë si ura ndërlidhëse në mes të shteteve demokratike ku jetojmë, si dhe vendlindjeve tona, do të troje shqiptare në Ballkan. Edhe strategjia për diasporën doli shumë interesante dhe unë kam qenë personalisht i angazhuar si i vetmi person jo zyrtar i qeverisë të Kosovës, po shkoja si këshilltar i Kombeve të Bashkuara, UNDP-s konkretisht. Isha për shembull në Gjermani, në Stuttgart, Düsseldorf, Minhen, Frankfurt, takuam mbi 150 persona, 200-300 shpesh përfaqësues diasporës të organizata ndryshme që ishin interesuar të dëgjojnë për strategji. Kam qenë në intervistë të Italisë, ku kam takuar mbi 350 shqiptarë nga gjitha trojet etnike. Kam qenë në Paris dhe në Bruxelles. Njësoj edhe atje, kemi pasur takime thjesht me diasporën që të pyesim çfarë mendojnë për strategji e diasporës, apo të pyesim thjesht a janë të interesuar dhe në çfarë mënyre janë të interesuar të bashkunojnë në mënyrë të strukturuar me vendlidjet tona. Edhe kuptohet, unë në çdo kund ku shkoja merrja shënime, edhe në anglisht, edhe në shqip, dhe kuptohet gjitha shënimet, këshillat, kritikat i kam marrë me vete. Edhe ja kam dhënë një kopje organizatës Kombeve Bashkuara, cila më financon të mund, po edhe qeverisë Kosovës, sepse në atë kohë edhe u formua Ministria Diasporës për herë të parë historinë shqiptare. Sepse nuk ishte as Shqipëri, nuk ishte as gjë për diasporë, po vetëm Kosova ishte vetëm që kishte Ministri për diasporë. Ky ishte angazhimi im aty. Avni, ju merrni pjesë në dy rjetet të diasporës shqiptare. Një me ekspert nga diaspora për integrim europiane dhe diplomaci, dhe tjetra për barazinë gjinore e rinore. Cili është roli juaj këtu dhe çfarë saktësisht keni arritur deri më tani? Shumë mirë cekje, se përpos organizata ndryshme diasporës që më ftojnë regullisht dhe i falenderoj
edhe përmes media nëse bën ta shfrytëzoj rastin në bashkim, që më ftojnë shumë vende, por në faktikisht nuk kam mundësi të shkoj kudo, se pa dallim çfarë gjepja skuq lejon se njeriu të shkojnë shumë vende të botës në njëjtën kohë, se njeriu duhet ta ketë në një jetë. Unë përpara kam qenë kryetar i Liberal Vetërisë Suedisë, do të kam pasur 3500 anëtar që kam përfaqësuar në organizata ndërkombëtare, në konferenca, kam bërë fjalime, kam bërë negociata, kam ndërmjetësu. Edhe ku kam shkuar, unë kuptohet se kam shkuar si politikan suedez, përfaqësues në një organizatë rinore, po kam shkuar në fakt fundit njeriu është edhe shqiptar, gjakos mund humbet. Dhe kam treguar se nga kam priardhjen, dhe të njëjtën kohë jam munduar që gjej për krajë dhe për Kosovën e trojet tona, po kuptohet edhe kam gjetë për krajë, jam munduar të marrë për krajë dhe për organizatën suedeze që kam përfacu dhe të trinore, nërsa pjesa për barazigjinore kam pasë se shumicën e vendeve të Evropës lindore, po jo vetëm, njerëzit shumë rral, jo po shumë shpesh, diskriminohen për ose për mosh, se thonë nuk ka përvoj shumë, nuk ka eksperiencë shumë, nuk di shumë, ose për arsye gjinisë që është gabim shumë i madh. Unë kam lindur në një vend që quhet Kosovë, ku shqiptarët kanë qenë faktikisht shumë diskriminuar, unë kam pas shumë antar familjes që janë burgos, po edhe vra nga regjimi jugoslave dhe serbe. Kur kam pas 6 vjet për shembull, kam pas motrën dhe babain në burg, demonstratët të tenitës, për asyë se dëshironin drejtat shqiptarëve, dëshironin që shqiptarët të mos trajtohen si qytetarë të shkallës 5 apo 6, të shkallës 2 dhe 3 jose ja. Që kam parë me sytë mica të të diskriminim. Edhe thjesht pse mos të bashkohen gjitha forcat progresive dhe të luftojnë diskriminimin. Edhe kjo është arsyeja pse kam luftuar dhe luftoj akoma, ku janë e kusë qanë personalitete, për shembull diasporës, që luftojnë diskriminimin, sepse në demokraci në fakt njëri ju duhet çmohet për shkak vlera punës që e bën, jo për arsye të moshës apo gjinisë. Edhe kam krijuar në rjetë për barazigjinore, nuk do thotë që përbëhet vetëm nga gratë, përbëhet edhe nga burrat, gjithë ata që mendojnë se dituria është numër një, jo gjinia, dhe kam krijuar edhe në rjetë tjetër të profesionistëve shqiptar nga diaspora, të cilët ose kanë punuar ose punojnë në një ose në një tjetër me çështje të bashkëpunimit brenda familjes evropiane. Familjes evropiane, po mendoj Union Europian apo siç përdoret termi po e Bashkimi Evropian në rrethet shqiptare. Edhe është arsyeja shumë e thjeshtë. Ti e ke më herët se kam punuar me Kroacinë, po kur kam punuar me Kroacinë dhe Estoninë kam pasur si shfrytëzonin potencialet e tyre diasporës, do të thotë ekspertët nga diaspora. Kur e kam pa, kur Kroacia dhe Estonia e kanë shfrytëzuar për shembull ekspertët nga diaspora, pse jo edhe qeveria në Tiranë dhe qeveria në Prishtinë. Kjo është arsyeja pse kam krijuar këto 2 vjete, edhe kam kontakte të rregullta me ta. Jo që janë diçka rrjete formale, apo që paguhet ndoj kush nga diçka, jo. Për kundrazi, mendojmë të jam pështytje njëri tjetrit, të japim për krajë njëri tjetrit, për shembull kur është puna për reagime, shkruan dikush media në një shtet diçka dhe ne kuptohet se reagojmë, japim për krajë njëri tjetrit. Para disa vite një mik imi ja shqiptar për shembull jeton në Island. Kjo s'ka lidhje me integrimin evropian, po Islanda është shtet demokratik. Por i kishte shkruar dikush një artikull kundër Kosovës se s'kan drejt ta kenë pavarësinë vet. Dhe ajo më pyeti mua, thaa, "Nit, lutem, a mund ta shkruash një reagim?" Thash në rregull, thash po islandisht nuk di, thash mund ta shkruaj anglisht ose shqip. Tha në rregull, shkruaj anglisht dhe ne e përkthejmë. E shkruaj ta anglisht dhe pas 5 ditë më duket ishte në gazetë më të madhe islandeze. Do të kishte farë mënyrë, në atë aspekt kjo ishte një grua shqiptare shumë aktive atje, një doktoresh. Dhe pse jo, si thash më herët, bashkëpunimi i barazigjinor me integrim do lidhet shumë. Edhe kjo është mënyra pse jam aktiv, thjesht ti ndihmoj njëri tjetrit, pa dallim cilat profesione jemi. Që për shembull para djemë unë kontaktoj rjeti mjekve shqiptarë në Evropë, ishte një shoqat që kishin filluar dhe moftuar në kongresin e tyre. Unë thash nuk jam mjek, a nuk ka rëndësi, tha e dim që ki kontaktet mira me diasporën, i respektojnë dhe të respektojnë. Ta kemë ndërmjetësuar shumë që të bindesh njerëz të bashkëpunojnë dhe moftuan në kongresin e tyre, kështu që më erdhi shumë mirë. Kjo është mënyra e bashkëpunimit thjesht që unë besoj që ne kemë nevojë ta kultivojmë edhe më shumë. Unë një kohë kam bashkëpunuar dhe me organizatën evropiane hebrejve,
Në fakt ata i ndihmojnë shumë njëri tjetrit dhe më ka ardhur shumë mirë mënyra se si i ndihmoni njëri tjetrit pa interesim fare. Do të thash, kur mundet të tjerët, pse mos mundohemi dhe të luftojmë edhe ne shqiptarët të ndihmojmë njëri tjetrit pa interesa. Dhe kjo është ashtu pse jam aktiv. A ne kemë bajt ligjëratën në Shkup, Tiranë, Prishtinë. Çfarë ligjërata kanë qenë ato? Na shpjegoj pak për publikun. Në Shkup isha e ftuar, po. Ne në fakt këtë intervistë po e bëjmë në Suedi. Në Suedi është që është vend nordik, përpos që është skandinav është edhe nordik, është Finlanda, Suedia, Islanda, Norvegjia dhe Danimarka. Të gjitha janë vende nordike dhe kanë këshillin nordik. Këshilli nordik ka ekzistuar shumë moti dhe ka qenë aktiv dhe ka bërë liberalizimin e vetë viza shumë para se të bënd të Union Europian, për shembull Schengeni. Dhe Këshilli Nordik ka organizatën rinore nordike dhe bashkëpunojnë për shembull Suedez me Norvegjez dhe me Islandez dhe Finlandez shumë më shumë se sa që bashkëpunojnë organizatat rinore shqiptare, Macedoninë Veriore, Shqipërinë, Kosovë, Luginë, Preshevës, Malëzi. Në Shkup isha i ftuar ta mbaj një ligjërat mu për organizatat rinore, më duke të ishin 130 sosh, a gjithë Balkani, shqiptare, se si mund të merret si model veprimi bashkëpunimi i shoqatave rinore nordike, edhe pse se folin njëjtën gjuhë, se finlandishtja për shembull s'ka lidhje me gjuhën suedeze apo norvegjeze, atë prapë se prapë bashkëpunojnë më shumë dhe askush nuk i akuzon për bashkim kombëtar. Edhe kjo ishte arsyeja pse ligjërata e mbajta në Çajir dhe më pastaj shkuam në ambasadën e Republikës së Shqipërisë. Ishte 100 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe mbajt një aktivitet. Ndërsa në Tiranë, në bashkëpunim me Universitetin për Evropë në Tiranë, në hotel Tirana International, bajta ligjërat për njëjtën gjë për bashkëpunimin nordik. Thjesht se e kam pa një dy jetojmë në Suedi, kemi pasë sa shumë bashkëpunojnë vendet nordike në mjë vete. Dhe shumë raste këta marrin fonde, ndihmojnë njëri tjetrit, dhe kam gjy bashkëpunim, përfitojnë kompanitë private, përfitojnë studentët, përfitojnë shkollat e mesme, gjimnazistat, do të përfiton edhe demokracia, edhe ekonomia. E pse atëherë mos bashkëpunojnë dhe shqiptarë, Tiranë mbajtë ligjëratën, thjesht që tregoj që kompanitë private, bizneset, fitojnë sikurse edhe përfaqësues të institucione dhe institucione tjera në nivel lokal, bashkije, apo qëndror. Dhe kjo është arsyeja pse në Tiranë mbajta ligjëratën bashkëpunimin nordik dhe thasha mund të jetë si model për bashkëpunimin shqiptar. Prapë e cekë edhe një herë se vendet jo që dëshiroja se di që nuk krahasohet për shembull vendet shqiptare ku kanë pas lufta konflikte me vendet nordike, po ka fonde që jep Brukseli edhe Shqipërisë edhe Kosovës edhe Maqedonisë Veriore që janë për shembull për bashkëpunim më të integruar të zonave kufitare. Për shembull, pse mos shkojnë fëmijët që jetojnë në Bajramçur, shkojnë në Kopësht apo në Qerdhen në një rreth Gjakovës dhe vice versa do të thotë kundërta. Apo ata nga Tetova shkojnë mrenë një gjysë vjetori 2 javë në shkollat e mesme në Ferizaj apo në Prizren dhe kundërta. Do të thotë ka fonde dhe nga kjo fitojnë edhe kompani private se i shesin produktet dhe shërbimet e tyre. Por një farë mënyrë ne presim shumë vetëm nga politikanët. Po them se politikanët e bëjnë punën e tyre, por duhet të ketë edhe iniciativa tjera, jo vetëm pritet nga politikanët. Kjo mënyrë e pritjes është diçka që i përket së kaluarës, do thotë një sistemi jo demokratik, komunist. Dhe unë i përkraj çdo iniciativë, prandaj edhe punoj të promovoj iniciativa tjera që nuk do thotë do mos do të lidhet vetëm me politikanë apo institucione në asnjë vend. Dhe kjo është arsyeja pse isha edhe në Tiranë, promovova bashkëpunimin. Dhe kishte shumë njerëz që erdhi shumë mirë se çfarë fola. Unë në fakt nuk ishte vetëm teori, u tregova me dëshmi, për shembull bashkëpunimin telekomunikacion, ku nuk ka nevojë të flitë vetëm për pengesa, por më mirë flitë për mundësi. Kto janë mundësi të fillon nga vetvetja, jo vetëm të presin nga politikanët të ndryshëm. Jo rrallëherë edhe jeni kërcënuar nga çaqe të ndryshme antikombëtare. Na thua më konkretisht nga kush? Edhe a kanë arrit të ndalin këto kërcënime dhe rrëntarin tuaj komtare? Ka qenë edhe në media, kolekte ju së desë për shambull, për dhe vendën tjera kanë apërtu që më kanë kërcënume vërtetë shumë.
Deri sot e di që më ka kërcënuar konkretisht qarqë ekstreme sërbe, jo gjithë sërbë janë njësoj, kuptohet që jo, nuk them kur, nuk kam thënë, nuk do them kur, por ka pasur qarqë, si pas policisë o dezë në atë kokë, ishte qarqë ekstreme sërbe, që më ka kërcënuar, faktikisht, kam pasur mbrojtje nga shteti Suedez, dhe kam edhe sot kur ka nevojë. Më pastaj më kanë kërcënuar edhe disa qarqe fatkeqësisht ekstremiste, fundamentaliste islamike. Po jo që kam kundër asnjë feje, nuk kam pazën, nuk kam dhe kur nuk do të kem kur asnjë besim apo feje. Po jo njeriu të kërcënohet për arsye të mendimeve ndryshme, apo të kërcënohet për arsye se mbron demokracinë, lirinë e njerëzve, zhvillimin, rrodh demokracia, demokraci ka nevojë për vendime ndryshme, për besime ndryshme, ajo dhe na bën më të pasur në kokat tona për dhe veprimet tona. Por në fakt, unë besoj që kërcënimet janë gjë natyrshme për derisa mundosh të përmirësosh jetën njerëzve, fatkeqësisht kjo dikujt i pengon, edhe pse nuk e bën për interes gjepit, për e bën të interes të mirëqenjes njerëzve, e bën interes të paqes, stabilitetit dhe zhvillimit pozitiv. Do thot, kërcënimet nuk po kanë dalur akoma dhe nuk po ndalen. Por arsye shumë thjesht se nuk e bëj aktivitetet e mia, nuk jam të dëmtoj dikë, asnjë person dhe asnjë grup, pa dallim nga vinë ata. Po e bëj që gjithë njerëzit kenë mundësi ta shfrytëzojnë kapacitetin e tyre intelektual për zhvillimin e vetvetes dhe komunitetit ku jeton dhe ku vepron. Cili është mesazhi juaj për shikuesit tonë? Dhe cili është mendimi juaj për radio televizionin e parë dhe të vetëm shqiptar në Suedi? Alpse. A bën të avër këtë fundit më spari për gjigjen? Në fakt, mesajë im për radio televizionin e parë shqiptar në Suedi, juroj shumë, bashkim, që keni pas më spari guxim, vullnetin e di që e ke, se të një për shumë vite, di që e donë vendit tënë, e donë komit tënë, për donë edhe Suedin ku jeton, ku je edhe shtetas, bashkë me mu. Ju lumët, nuk është dhe letë sot, duke pas parasysh rjetet sociale, duke pas parasysh fake news, që përdojrë të anglisht, dhe thëtë loj lajmi që shkanë rjetet sociale, nuk dhe thëtë që janë vërteta. Një publiku përgjithsi ka nevoj për medium, ka nevoj të kuptoj se duhet shmohet fjala e lirë pa kërcënime. Për mu mediat në fakt ju jeni parlament i dytë, për arsye se mediat e lira nuk ka nevoj të ambyllë kush syt dhe as veshët dhe as gojën. Ata duhet kenë mundësi që të raportojnë dhe të tregojnë ato gjërat që i shojnë me veshët, që i ndëgjojnë me veshët e vetë dhe i shojnë me syt e vetë. Do thot pa kërstime dhe njërë demokratike. Nërsa përësia ime fundit, për gjithë shikus të jujt është, shpesoj që të gjithë ta kuptojmë dhe mos të harrojmë që kemi pas një fjallë popullore që thonë të si bas vendet dhe kuvendit. Do thot, po jetonë Suedia, po në Danimark, po në Gjermania, në Britanitë madhe, duhet ta mësosh gjuhën, kulturën, traditat e të vendi ku jetonë dhe mos të harrosh në fakt se në fillim kemi ardhur si musafir, do të njerëzit duhet ta kuptojnë dhe të integrohen në vendin ku jetojnë, sa shumë e rëndësi. Sa më shumë dhe sa më mirë të jemi të integruar në vendin ku jetojmë, të përcillim ligjet, të respektojmë ato, nëse dëshirojmë të ndryshojmë, mund të shkojmë në një parti politike, të formojmë në shoqatë, shkruajmë disa, shkruajmë artikuj në media, në gazeta, apo dhëmë intervista në media, por në fakt duhet të integrohemi sa më mirë. Sa më shumë që integrohemi, as më le të ndikojmë dhe zhvillojmë edhe vendet për nga vim, se nuk kemi nevoj për shembul të marim parasysh që tjetojmë vetëm Suedi dhe të përcilën vetëm lajme për shembul gjuhën Shqipe. Duhet të dim realitetin ku jetojmë, që të mund ndikojmë edhe më letë për shembul. Kjo është porosia e fundit, do thotë për shtatë ju vendit ku jetonë, po kjo nuk do thotë që duhet të asimilomi, mos harrojmë një të nko, mos harrojmë edhe nga vim, mos harrojmë që diaspora kemi qenë, jemi dhe gjithmonë do të jemi një nga drekët kryesor zhvillimin vendlinjeve tona. Do thotë edhe rastet e mira, edhe shembujt e mirë duhet të tregohen dhe duhet të promovohen. Edhe nëse nuk e keni dikon profesionit ju, kontaktoni, nuk e njihni personin, dëgjoni që ka pas rezultate, sukseset mira, kontaktoni, promovoni. Nëse jo diçka tjetër i thuani zuar, urime, gëzohemi me sukseset e juaja. Kjo, unë besoj që njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë më shumë pozitivizëm, më shumë gjëra të mira,
dhe më shumë të krenohen me sukseset dhe arritjet e dikujt tjetër. Faleminderit shumë, suksese shumë dhe juve ju dëshiroj dhe gjithat mirë. Natën e mirë. Pra shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, ishim me Avni Dervishin. Shihemi në emisionin tjetër. Natën e mirë dhe mirë mbetjet.